Përshëndetje nga kuzhina Nerit, sot kam vendosur përgatit një dërek të shpejt, oriz në tepsi me mish të bluar të lopës së dviçit, perime që janë të ngrira edhe vaj. Krejt që kanë nevojitin janë pra 400 gram oriz, i kom pastru mirë derisa të mbet ujë i pastërt. Mishin e kam pas hazër, pra që e kom pas përzim, është i përzim gjys kilogrami me mish të bluar, pra me 2 qep, krep, një lugë të mesme jo plot, edhe një lugë të qajit me veget, pak biber të zi, këta janë përberset pra që është të këmishi. Mandej, në anën tjetër, perime, i gjesim pak të ngrira që janë. E marrim një tigan edhe hedhim vaj. E lojna vajin që të nxehet mirë. Pasi që është nxehur vaj, tash hedhim orizin. Pasi që mishi i ka me mesat mbranda, tek orizi shtojna një lugë të mesme me veget. E ka verdisim orizin një 5 minuta. Pasi që orizin e kemi kaverdis për 5 minuta, tash morëm pak perime të ngrira që janë. E kemi qitë edhe mishin, tash morëm ujë vaj të ngrejtë. E ullim temperaturën 4, prej 9. Pasi që uj, pra longu, është shterë, është si që përshifni, tash e nalim edhe shpoletin. Furrën e kemi lëshu në temperaturë 230 gradë që të nxehet. E marrim tash tepsin, ku edhe hedhim orizin prej tigan. E shtrina orizin me lukë të drorit, edhe fusim pra në furrën e nxehur në temperaturë 230 gradë. Një dërek e shpejt përgatitje dhe shumë e shishme me oriz pra me mish të bluar. Ndoshta keni provu më herë, ndoshta edhe jo që se keni provu, ja vlen ta provoni. Shumë shishëm bëhet orizi. Edhe orizin e kemi hek prej furrës, e kemi lënë pra në temperaturë 230 gradë për 25 minuta. Duket kështu që ja vlen ta provoni se cila motër, një dreke shpejt, një dreke shishme që ju kënaq nga shija. Juve përshëndes përzemërsisht, ju falenderoj për çdo përqind recetat mia. Faleminderit për përkrahjen që ma bëni dhe komentet e bukura e deri në recetën e radhës. Nga kuzhina Nerit ju them mirë pofshim.